Mirëmëngjesi, sapo kam dal nga zyrat e drejtorisë së policisë në Korçë për t'i lajmëruar për një mashtrim të çuditshëm, por edhe të frikshëm e cilësoj. Përpara disa ditëve kam lajmëruar se fugoni të cilën fëmijët të qendrës atelier ka nevojë do të sigurohej nga një biznesmene me emrin Joana Kocibelli, e cila më ka shkruar personalisht e para në rrjetin social Facebook, duke pretenduar se është biznesmene në Amerikë, e duke pretenduar se ka komunikuar me një fondacion në Itali e se fugoni tani më është gjetur. Gjithçka u bë më e besueshme në momentin kur një ditë më pas një vajzë me inicialet KM, 20 disa vjeçare, nga fshati Sojani i bashkisë së Maliqit, vjen të më takoj personalisht, takoj dhe shpret se është vajza e saj tezës, pra vajza e Joana Kocibelli. Kjo më mjaftoi paktën për ta faktuar ose për ta besuar se ekzistonte pikërisht ky person, se do ekzistonte edhe një dhurim për sa i përket këtij fugoni, ndërkohë që nga komunikimet të cilat kam pasur gjatë ditëve të fundit kam kuptuar se Joana Kocibelli nuk ekziston fare si person, por madje as personat e tjerë të cilat i kanë komentuar në rrjetet sociale. Është pak sa e vështirë në fakt për ta besuar këtë, sepse nuk është një ndajthash e frikshme dhe çuditshme. Nuk është një Facebook. Janë mbi 40 Facebook të hapur. Po a tregoj fillimisht me emër dhe me mbiemër të gjitha. Pra, kjo është e çuditshme, kjo është e frikshme, sepse ata që merren me rrjetet sociale e kuptojnë shumë mirë se që të mbash një Facebook falso do shumë nerva, do shumë kohë. Por që të mbash 40 Facebook falso, të mbash jo një familje virtuale falso, po të mbash një soj virtual falso, duhet jesh më tepër se një person. Në polici kam treguar gjithçka, kam bisedat cilat i kam me Joana Kocibelli, kam bisedat cilat i kam me vajzën e cila është reale, të cilën unë kam takuar, të cilën madje për pak humor i kam dërguar edhe disa dhurata simbolike Joana Kocibellit, personit i cili nuk ekziston sepse pretendoi se ishte fejuar. Unë ndjeva mirë që do të dhuronte një fugone, më pas doja në fakt që të tregohesha edhe gentil, por me sa duket është një skem mashtrimi, është një skem mashtrimi të paktën, të cilën nuk e di pse e bëri me këtë qëllim pikërisht ky person apo personat brapa meje. Shumë prej miqve më kanë sugjeruar në fakt që të mos e bëja këtë lajmërim, sepse me siguri që do të ketë persona të tjerë mbrapa saj, të cilët mbase kanë mashtruar edhe të tjerë. Paktën në rast se klikoni në faqen e Joana Kocibellit do të shikoni se aty brenda kanë komentuar zyrtar, bashkiak deri në nivelet e një ish deputeti në veri. Tani leta zgjidh drejtësia. Unë detyrën time si qytetar sapo e bëra.